Janë si gurët se sa po të hyjë në shtëpi, nana do të më pyes për udhëtim në dorës, për miqë, punën, shokët. Kjo është e shoqja e deputetit, mjeke stomatologe. Ky është djali i vogël 4 vjeçar. Djali më i madh është nxënës në shkollë. Ja biseda e përsëmërt me nënën. Në këtë familje jo shumë të madhe, gjen ambient të ngrohtë dhe kënaqësi. Në çdo preokupim të madh, bën pjesë edhe kujdesi për mësimet e fëmijëve.